Kërkesat e të rinjve shqiptarë për t'u larguar nga vendi janë shtuar shumë kohët e fundit, por ka edhe të rinj nga vende të ndryshme të botës, të cilët kanë zgjedhur Shqipërinë për të jetuar. Maria është 27 vjeçe, e lindur në Pensilvani. Ajo ka vendosur të jetojë dhe punojë në Shqipëri. Prej 3 vitesh Maria ka ardhur në Shqipëri, ku fillimisht u vendos në Sarandë, por këtë verë ajo shkoi në Shkodër, qytet me të cilin u dashurua shpejt. I grew up in a very cold place. Shkodra më pëlqen shumë. Kohë e mirë, diell. Temperaturat që edhe në dimër janë jo shumë të ulta, ndryshe nga vendi ku vi unë, që është shumë ftohtë. Ushqimi këtu është perfekt. Çmimet nuk janë të shtrenjta dhe mund të jetosh lirisht këtu. Njerëzit janë miqësor dhe të ndihmojnë. Shkodra është shumë e bukur. Maria jeton vetëm në një ambient të marrë me qira. Dashuria që kanë shkodranët për qytetin i bën shumë përshtypje. Ka marrë një banesë me qira që nuk ishte shumë e shtrenjtë. Ka mësuar rreth ëndrrës amerikane që ju keni këtu dhe nuk më bën habi. Por sërish, mua më pëlqen këtu. Shkodra është një aventurë shumë e bukur. Ajo që më bën përshtypje është banorët janë shumë të lumtur që janë shkodranë, ndryshe nga sa ndodhte në Sarandë, ku njerëzit ishin të zymt dhe jo krenar për vendlindjen e tyre. Mungesën e shoqërisë ka zëvendësuar me pasionin që ka për fotot, gjithmonë me vete, ka aparatin fotografik. Unë punoj online, kam një website-imi në të cilin jap këshilla për udhëtime. Më pëlqen puna që bëj, pasi e gjithmonë në lëvizje dhe gjithashtu fitoj mjaftueshëm për të përballuar jetesën në Shkodër, por jo në Amerikë. Pjesën e parë të ditës merrem me veten, ndërsa në pjesën e dytë më shumë e punon, pasi jam më produktive. Pasioni im janë fotot. Gjuha shqipe është e vështirë, tregon Maria, por disa fjalë ka arritur t'i mësoj. Mirëmëngjes, si je? Si jeni? Qëndrimi në Shqipëri ka edhe problemet e veta, për Marian mungesa e lejes së qëndrimit e penalizon disi. Çdo vit më duhet të lëviz për disa muaj për të rinovuar vizën, ndërsa nëse do e kisha të mundur, do e kërkoja shtetit shqiptar të më jepte lejen e qëndrimit. Do më shmangte shumë punë me letra dhe unë do të isha pafundësisht e lumtur të jetoja këtu. Në fund ajo ka edhe një falënderim për vendin ku jeton. Faleminderit Shqipëri.